Miqtë, sot shtatë tokë për shëndetje, ja ku takojmë i sërish këtë javë për të folur për çështje të ndryshme, por këtër herë do të fokusohem tek universitetit, tek studimet, dhe sigurisht tek përzjedhja që në fakt ju të cilët jeni maturant këtë vit duhet bëni me kujdes në njëherë kur i thonë fjallet, sepse zgjidhni se çfarë rrugë do të ndiqni më pas edhe në jetë. Kam tëftuar në studio këtë herë Erlis Çelën, shefin e Departamentit të Shkencave të Komunikimit pranë Universitetit Bedër. Faleminderit që jeni me mua në studio. Faleminderit për ftesën. Në fakt, ju jeni shef i shkencave të komunikimit atje, që do të thotë keni departament që bëhet ose studentët mësojnë gazetari. Po, pa tjetër. Në fakt, së pari faleminderit për ftesën, mundësin që më jepni për të komunikuar me maturantët dhe me publikun tuaj. Departamenti është Departamenti i Shkencave të Komunikimit, ne kemi në dy profile, në gazetari dhe në marrëdhënie publike, si dy fusha që e plotësojnë komunikimin. Por Universiteti Bedër është një universitet që ka një gamë më të gjerë programe, është duke filluar që nga drejtësia komunikimit që thash pak më përpara, disa programe të mësuesisë, psikologjinë dhe programe që lidhen me shkencat e kompjuterike dhe teknologjinë e informacionit në përgjithësi. Te Departamenti i Komunikimit të Gazetarisë përpiqemi që studentëve të cilët kanë zgjedhur të zhvillojnë karrierën e tyre profesionale në fushën e medias, të komunikimit të përgjithësi apo të marrëdhënieve publike, t'i orientojmë duke gëshëtuar atë njohjen apo njohuri teorike me pjesën praktike dhe mendoj që kjo është pjesë e rëndësishme që në përgjithësi i mungon deri diku sistemit universitar në Shqipëri. Pra studentët, unë shpesh edhe në auditore flas me studentët këtë dhe u them që në universitet hyn dy lloj studentësh. Disa studentë të cilët hyn në universitet dhe plotësojnë të gjitha detyrimet që ka një program studimi, bachelor apo master, qoftë ky, dhe më pas marrin diplomë. Dhe një kategori tjetër studentësh, të cilët përveç se marrin një diplomë, marrin edhe një profesion. Dhe më e rëndësishme mendoj për të rinjtë shqiptar në këto ditë që jetojmë, në këto kohë që jetojmë, është që të ketë një profesion. Pra të marrë më të mirën e mundshme nga një program, duke plotësuar të gjitha detyrimet e programit, duke marrë pjesën teorike, por patjetër duke gëshëtuar këtë edhe me praktikën. Dhe kjo është mendoj që një element i rëndësishëm të cilën ne kemi praktikuar dhe deri tani mund të them që është i suksesshëm. Pra, jo se çfarë dua të kuptoj, jo unë, por sepse unë e kuptova, por ata të cilët fakt na ndjekin është fakti që aty tek Departamenti i Gazetarisë ti i hedh dhe hapat e parë të një gazetari që mund të jesh nesër. Pra, keni pajisjet e duhura, keni gjitha studio, pra keni laborator aty brenda. Në përgjithësi, në fakt, po. Kur kam qenë student, ne nuk kishim asgjë tek Universiteti Shtetëror. Infrastruktura patjetër që është një ndërmjetës shumë e madhe për të aplikuar të gjithë programet, të gjithë kurrikulën, sidomos në departamente që kanë lidhje me komunikimin dhe me gazetarinë. Por në përgjithësi Universiteti Bedër ka zgjedhur të mbajë një profil të një institucion të arsimit të lartë jo masiv. Pra ne funksionojmë si një institucion jo fitimprurës, që do të thotë ne nuk synojmë të marrim shumë student apo numra shumë të mëdhenj. Dhe duke patur këtë status, duke patur këtë politikë orientimi në mënyrën se si e zhvillojmë edukimin apo arsimin e lartë, jemi përpjekur të marrim një kategori studentësh cilësor, të cilëve më pas u ofrohet mundësia që programet e studimit të njohin në tërësinë e tyre. Pra, është infrastruktura e duhur me studiot, me hapësirat e ndryshme të praktikës brenda institucionit, brenda universitetit. Nëse dikush do të vijë të studiojë për gazetari, për komunikim, apo do të ndërtojë një karrierë profesionale në këtë fushë, sigurisht që ai jo vetëm pjesën teorike, por aty ka mundësi ta aplikojë në studio, të aplikojë montazhin, të aplikojë elemente të tjera të njohjes së kamerës, të aparatit. Po kështu edhe një student që do të vijë të studiojë drejtësi, për shembull, që tashmë drejtësia me arsim, me ligjin e rit arsimit të lartë ka ndryshuar format studimet në juridik, duke u bërë nga një program 3 vjeçar në një program 5 vjeçar të diplomë integruar. Ai më shumë te Universiteti Bedër ka mundësi që të simuloj një seancë gjyqësore në sallën e gjyqit të posaçme të ndërtuar për këtë arsye, për studentët e drejtësisë. Por kështu edhe studentë të profileve të tjera. Këtë vit universiteti zgjerohet me programe siç thash të shkencave kompjuterike dhe teknologjisë së informacionit, duke parë këtë si një trend të rëndësishëm të zhvillimit të ekonomisë shqiptare, por edhe si një kërkesë e mundshme për studentët që diplomohen nga ky profil. Kjo është mundësia me, ose më sakt aspekti parë që ne ofrojmë brenda institucionit, pa sigurisht që ne ndjekim një politikë, do të thoja deri diku agresive për sa i përket internshipeve, apo në gjuhën më shqip do të thoja praktikave profesionale që ne sugjerojmë dhe i nxisim me ngulm studentët.
çfarë të mirë i sjell kjo? Sigurisht që praktika profesionale, përveç faktit se janë një detyrim kurrikular, pra që një student në këto programe duhet ta plotësojë, nga ana tjetër ne përveç detyrimit kurrikular i nxisim studentët që në fund të vitit parë të njihen me tregun, të njihen me profesionin, të njihen me praktikën e profesionit. Pra, një student i gazetarisë komunikimit që në fund të vitit parë është i atashuar një muaj minimalisht në një redaksi lajmesh, në një agjenci reklame, në një zyrë shtypi, për ta kuptuar se si ushtrohet në praktik profesionin që ai ka zgjedhur të studiojë. Sepse viti i parë ndoshta nga pikpamja e lëndëve profesionale nuk është viti i dur, është më tepër një background teorik, një hyrje e përgjithshme e profesionit, por gjithsesi kjo njohja me tregun, ata shihni para një redaksi televizioni, gazete, radio, para një portali informativ apo në një agjenci reklame, në një zyrë shtypi, e kupton e bën studentin të kuptojë më mirë profesionin e tij. Po kështu studentët e drejtësisë ata shohen në një zyrë ligjore, një zyrë avokatie, pranë një gjykate apo pranë një zyre notarie etj. Dhe ata kuptojnë që në fillim se si organizohet, se si bëhet në praktik profesionin të cilën kanë zgjedhur të studiojnë, por për më tepër kjo lloj politike internshipesh e programesh i aftëson ata për të krijuar kontakte me profesionistë fushës. Sepse në fund fundit referencat në këtë profesion apo në këto profesione që nuk hyn tek profesionet e fushave eksakte, siç mund të jetë një inxhinieri apo një arkitektur etj., është shumë e rëndësishme pjesa e kontakteve, e njohjeve dhe referencave të cilat mund të bëhen më pas lehtësuese realizohen përmes këtyre praktikave. Po, pas patjetër. Dhe elementi i tretë pastaj zhvillohet nëpërmjet profesionistëve të fushës që ne i ftojmë shpesh në auditorat e universitetit, në një format bashkëbisedimi me studentët. Dhe kjo bëhet, është rutinë tashmë, është kthyer në një zakon që çdo javë ka profesionistë të fushës të ndryshme të cilët u flasin studentëve sipas kategorisë apo fushës që ata vinë, tregojnë eksperiencat e tyre, lidhin kontakte me studentët, pra krijojnë një lloj modeli në syrin e studentëve që ky është i suksesshëm, ky person është i suksesshëm në këtë profesion për të cilën ti po studion dhe shpreson të punësohesh nesër. Të tre këto elemente bashkuar, pra infrastruktura, praktikat nëpër institucione të atashuara dhe profesionistët që vinë e flasin me studentët dhe tregojnë një model, mendoj që kanë garantuar një lloj suksesi të konsiderueshëm për sa i përket pjesës së cilësisë së universitetit. Është një kriter shumë i rëndësishëm për cilësinë e universiteteve. Sot ne kemi një sistem arsimi në Shqipëri ku ka të dy polet, dhe polin publik dhe polin privat apo jo publik. Dhe vazhdimisht ne flasim për cilësinë e arsimit, për reformën e arsimit, po duhet kemi parasysh një gjë që ndoshta një ndër indikatorët kryesorë që mban cilësinë e një universiteti është vlera e diplomës së tij në treg. Sot edhe nëse merr disa statistika për të matur cilësinë e universiteteve më të mira, Harvard, Yale, Oxford, MIT etj. Statistika më e rëndësishme që diskutohet është përqindja e punësimit të diplomuarve nga një universitet. Dhe sigurisht që organizimi në këtë format i edukimit, i arsimimit të lartë, dhe sigurisht ndjekja e një politike shumë të strukturuar për sa i përket planifikimit të karrierës, e bën të mundur që ajo diplomë të vlejë. Pra, që do të thotë që studentët nesër kur dalin nga auditorët tuaj të mos kenë, më thoi za turp thonë që kemi mbaruar tek universitet, por që po sigurisht një student i diplomuar nga një universitet është qasje më së racionale që në rastin kur ai ka një hyrje të mirë në treg, kur është në profesionin për cilën ka studiuar etj. Patjetër që do ta përmendë universitetin, dhe ndoshta kjo është si thua marketingu më i mirë që i bëhet një institucioni arsimi të lartë, pavarësisht fjalëve, pavarësisht të gjitha të tjerave. Në fund fundit feedbacku apo reagimi që vjen nga tregu i punës për të diplomuar të cilët futen në atë treg është si vija më e mirë e një universiteti, dhe për këtë duhet punuar vazhdimisht me të. Fakt, ju keni nisur, se prandaj ndodhe një edhe në Pogradec, keni nisur takimet me maturantët për shkollat mesme të rrethit, por besoj në të gjithë qarkun. Nuk keni pak herët për këto takime dhe çfarë synojnë këto takime? Është e vërtet, në më thonë, si vjetë kemi filluar pak më herët kontaktin dhe bashkëbisedimin me maturantët, po qëllimi për këto vizita përkon më shumë me një qasje të re që ne kemi vitin e dytë që aplikoj, përsa i përket bashkëbisedimin me maturantët, dhe kjo është prezantimi i maturantëve, jo vetëm në qarkun e Koshës, në qytetin Pogradecit të Koshës, por në të gjithë Shqipërinë, me mundësitë e bursave të studimit. Sot ka një perceptim, për fat keq, ndoshta dhe me një
me një arsye të pranueshme për sa i përket arsimit jo publik në Shqipëri, që nuk shkon shumë në favor të këtyre operatorëve apo universiteteve jo publike. Nga një herë dhe me të drejtë, për shkak të operatorëve të cilët nuk kanë respektuar standardet, kanë abuzuar me përzgjedhjet e studentëve të tjerë me radhë. Megjithatë, kjo do duhet të thyhet, sepse universitetet janë të gjitha sot përballë të njëjtës kriter vlerësimi, përballë të njëjtit proces akreditimi, përballë të njëjtit proces kontrolli, do të thoja, dhe llogaridhënie. Kështu që duke qenë në këtë format, duke mos synuar masivitetin, neve po përpiqemi të ofrojmë studentëve bursa studimi, të cilat u garantojnë atyre studimet bachelor dhe master me tarifa mjaft arsyeshme ose edhe domethënë me bursa të plota. Kriteret e bursave janë dy, ose në paktën ne i kemi ndarë në dy kategori kryesore bursat e studimit. Kategoria e parë janë bursat e ekselencës, pra bursat për ata maturantë të cilët kanë një rezultat të kënaqshëm, të arritshëm ose të lartë në pjesën e gjimnazit, të shkollës mesme dhe në maturën shtetërore. Sigurisht kategoria varion që nga bursë të plotë për studime pa pagesë dhe deri në 25% në bursë studimi, bursa zgjatë 3 vite, me kusht që studenti do të mbajë një mesatare të caktuar, që është e pranueshme. Jo vetëm dhimbje mesatare, por patjetër, patjetër. Do të tregoj një lloj suksesi se në fund fundit ajo është një investim që institucioni bën tek një maturant. Dhe kategoria e dytë kryesore e bursave i përket bursave sociale. Universiteti Universiteti Bedër vjet e nisi praktikën e bursave sociale dhe qëllimi ishte për të krijuar mundësi studimi atyre maturantëve të cilët kanë dëshirë dhe kanë suksesin apo përgatitjen e nevojshme, por që nuk kanë mundësi ekonomike për të studiuar. Vjet ne ofruam 100 bursa dhe si vjet janë 100 bursa sociale dhe 100 bursat e ekselencës të bëjnë 200 bursa në total. Dhe kjo është një mundësi shumë e mirë. Kemi patur takime sot në gjimnazet e qytetit Pogradecit dhe unë nga këtu përfitoj nga rastit që të bëj përsërish këtë prezantim për mundësitë e studimit në Universitetin Bedër, qoftë departamenti gazetarisë, komunikimit, drejtësisë, psikologji apo departamentet e tjera që kanë programe studimi, për të shfrytzuar si mundësi studimi, si mundësi e mirë për të krijuar kushte lehtësuese studimi. Arsimi qoftë privat, qoftë arsimi shtetëror, universitete shtetërore është një e mirë publike. Pra, në fund fundit ata studentë pavarësisht se ku do të mbarojnë, do të jenë në tregun e punës, do të tregojnë veten e tyre në aspektin profesional në një treg tjetër. Përpiqemi që studentëve të themi që të zgjerojnë hapësirat e tyre të zhvillimit të profesionit. Si zhvillohen hapësirat e profesionit? Është që studenti gjatë kohës të studime në një universitet ta shfrytëzoj maksimalisht mundësitë e institucionit ku studion, por dhe për te i atyre. Që do të thotë, ai duhet ta bëjë të vlefshme diplomën e tij në një treg më të gjerë se sa Shqipëria. Nëse ke mbaruar gazetari komunikim, duhet të jesh në gjendje që atë diplomë ndoshta ta aplikosh në një shtet të Bashkimit Evropian. Ne jemi në një shtet që jemi në një proces integrimi. Ndoshta mund të shkojë pak më ngadalë, por gjithsesi ardhmja ajo është. Nëse ke mbaruar, domethënë, një inxhinieri, nëse ke mbaruar juridik, duhet që gjithsesi atë diplomë ta bësh të vlefshme edhe një treg të Bashkimit Evropian, atëherë do të thoja që një maturant, një student ka investuar mirë për të ardhmen e tij. Në rastet e kundërta, pasaj tregu shqiptar sigurisht që ofron hapësira të mira për studentët e përgatitur mirë, por nisur nga logjika e globalizimit, nisur nga logjika e hapjes së Shqipërisë, është mirë që studentët ta kenë parasysh këtë aspekt që të bëjnë të vlefshme diplomat e tyre në një treg për te tregut shqiptar. Pra, përveç se degve që ju ofroni në universitetin tuaj, jeni duke inkshuar më shumë edhe fakti tek bursat me studentët, me takimet që po bëni me maturantët, apo jo? Pa tjetër. Si mund ta përfitojnë një bursë kur e marrin, kur nuk e marrin, apo jo? Po, është e vërtetë, janë një paketë informimi që përfshin bursat, që përfshin programet e studimit, por sigurisht që ne kemi mësuar më tepër pjesës së bursave për të patur një lloj njohje më të madhe të institucioneve për ata që nuk e njohin. Dhe sigurisht për të tërhequr student maturant të mirë, domethënë cilësor, sepse suksesi pastaj varet domethënë dhe nga studentët që vinë në një institucion, pra, cilësi sa më e lartë, cilësi aty aq më mirë aplikohet kurrikula, aq më mirë aplikohet programi etj. Me radhë. Por nga ana tjetër jemi përpjekur që studentëve maturantëve më saktë t'u ofrojmë një logjikë
të re në përzgjedhjen e profesionit të tyre të ardhshëm. Shpesh lodhemi përballë studentëve të cilët vinë në vitin e parë në auditorit e universitetit dhe në fakt mund të kenë shkuar aty jo se ka qenë zgjedhja aty e parë, jo se ka qenë një zgjedhje racionale, jo se ka qenë një zgjedhje e menduar, por thjesht ashtu i ka sjell sistemi, kanë përfunduar atje dhe kjo nuk është ndoshta rruga e dur. Unë kur takoj maturantët u them shpesh që duhet t'jeni sa më racional në zgjedhjen e profesionit, sepse profesioni në fakt, profesioni ose universiteti, dega ku studioni, është rruga e parë drejt jetës profesionale dhe ai format, ai formim që merr studenti do ta shoqërojë gjatë gjithë jetës dhe ndoshta nuk është aq e thjeshtë zgjedhja e një programi studimi apo një universiteti, po ta mendosh që gjithë jeta pastaj do të konturohet, do të formatohet sipas profesionit që ke zgjedhur. Dhe këtë qasje u themi dhe maturantëve, përpiqeni të bëni një zgjedhje racionale, duke bërë disa llogaritme, duke bërë disa këshillime tuaja. Sigurisht që ne nuk kemi një vend që njihemi për statistika shumë të qarta, pra të themi maturantëve që kaq nevojë ka për doktor, kaq nevojë ka për gazetar, kaq nevojë ka për inxhinier, nuk i kemi. Dhe ndoshta në një ekonomi të hapur është e vështirë që të jenë, por gjithsesi një lloj tendenca është e qartë për profilet më të pëlqyeshme, më të kërkuar, për shembull, ne sot jemi në botë, jetojmë në epokën e teknologjisë, dhe sigurisht që profilet që kanë bënë me teknologjinë e komunikimit, me komunikimin në përgjithësi, ku futet që nga marketingu, reklama, marrëdhënie publike, gazetaria e tjerë me radhë, pa e gjithë me radhë, janë tek profesionet brenda fushës sociale që kanë një perspektivë shumë më të gjerë punësimi. Ne sot flasim për një transformim, reformë shumë të madhe të sistemit të drejtësisë, sistemit gjyqësor që ne kemi, është një proces që po flitet për e vitesh, po kërkohen elementë të rinj, po hym në një proces vetingu e tjerë me radhë, që do të thotë që hapësira për studentët juridikut po rritet, sepse nëse vinë me një koncept patjetër, kanë mundësinë të futen në një sistem ku të tregojnë vlerat e tyre pa patur nevojë të futen në rrugë të errëta, domethënë për miqtë e tjerë. Pra, në një farë mënyre, këto janë ato temat kryesore që ne kemi përzgjedhur të shpjegojmë maturantëve në qytetin e Pogradecit, apo në gjithë qarkun e Kosovës dhe në gjithë Shqipërinë. Para se të hynim në emision, po diskutonim dhe duket që ngri edhe një pyetje, a ja siguroni punësimin studentëve tuaj pasi mbaroi studimet tek ju? Çfarë është kjo pyetje që ngrihet nga këta maturantë, domethënë se duket sikur dikush po i ngatron në këtë pjesë. Po jo, sikur universiteti privat dhe i punësorë pastaj. Jo, nuk ve faj shumë ose në fakt nuk kritikoj maturantët sepse në fakt detyrimisht maturanti e lidh studimin me pjesën e punësimit dhe është e kuptueshme sepse dhe familjet janë të interesuara që fëmijët e tyre studiojnë në një universitet apo në një program që t'u garantojë apo të ofrojë mundësi për punësim. Por universiteti sigurisht nuk është agjenci punësimi, domethënë asnjë universitet në botë nuk merr student duke u thënë që hajdeni tek unë studioni këtë se pastaj do punësoni, nuk ka një format të tillë. Ato që shpjegova pak më parë për mënyrën se si ne kemi ndërtuar marrëdhënien me operatorët e tregut, janë mundësia më e mirë që studentët të kenë lehtësira. Pra nëse studenti im ka 3 internship apo praktika gjatë bachelorit, që në total bëjnë 3 apo 4 muaj gjithsesi, dhe ka disa kontakte, e ka marrë pjesë në disa projekte, ka qenë i nxitur të marrë pjesë në iniciativa personale dhe apo në grup, atëherë sigurisht që ai e ka rrugën më të hapur për të punësuar, për të gjetur një mundësi, sepse ka treguar që ditë bëj diçka. Pastaj pjesa tjetër atyre operatorëve apo universiteteve, unë nuk e di nëse ka që e thonë gjë të tillë, është pak vështirë për të besuar. Gjithsesi sot jemi në botën që informacioni është në dorën e gjithsekujt dhe më e mira është për të marrë sa më shumë informacion dhe për të analizuar vetë pastaj. Kam përshtypjen që edhe mbase në një pjesë e madhe studentëve që janë punësuar në administratë apo në sektorin privat dhe që vinë nga universitetet private, nuk është kjo fal emrit të universitetit. Besoj është fal e themi përgatitjes që ky student ka marrë tek ai universitet, por kjo nuk do të thotë se ka bëj emri i universitetit. Është shumë e rëndësishme që studenti apo i diplomuar nga një universitet, nga një program universitar, të tregoj çfarë ka marrë. Pra, mund të kesh marrë shumë, por nuk tregon dot asgjë dhe ajo pasaj është pak e vështirë për të vërtetuar në treg, pra tim. Është si një diplomë të cilën ti nuk arrin dot ta aplikosh. Pra, si një informacion të cilën ti nuk e vë dot në punë. Po sigurisht që në përgjithësi sistemi arsimor shqiptar po ndryshon.
po futen konceptet të reja si që janë përvecimi kompetencave nga anë e nëzënësve në sistemi para universitar, por dhe në sistemin universitar gjërat për ndryshojnë, proceset e akreditimit një farë mënyrë kanë filtruar mirë dhe i kanë formatuar, si të thuash, programet e studimit dhe universitetet, dhe besoj që e arthimja e sistemit të arsimit, sidomos universitar në Shqipëri, është pozitive. Jemi shumë më ndryshe ose shumë më mirë nëse bëjmë një krahasim me vitet 2000 apo edhe më përpara, 95 deri në 2000. Kemi treguar se dim të çojm student shumë të mirë jashtë, në universitete shumë të mira jashtë, ne kemi pasur praktika ose modele të tilla që në fakt vërtetojnë një lloj cilësie të universitetit. Të tipit studenti ka mbaruar një cikl studimesh bachelor në një nga degët tona dhe më pas ka fituar të drejtën e studimit për masterin në universitet siç është Universiteti i Helsingit apo Universiteti në Holland apo Universiteti në Gjermani. Çka do të thotë që ne kemi arritur një lloj cilësie të pranueshme për universitetet evropiane dhe kjo është pozitive, gjë që ndoshta ishte pak e vështirë ta mendonin dy dekada apo një dekadë gjysmë më parë. Kjo është ana pozitive në përgjithësi për sistemin universitar dhe ndoshta studentët që fillojnë tani rishta as maturantët e kanë këtë fat. Kemi të bëjmë me një universitet akredituar apo jo? Patjetër. Sepse s'mund të ndodhë ndryshe. Patjetër, ato po thoja pak më përpara që procesin e akreditimit edhe ai që ka qenë më përpara që zhvilloheshë nga agjencia shtetërore e akreditimit, por edhe procesi i ri që sapo u kalua, domethënë nga agjencia britanike. Universiteti ka kaluar të dyja me sukses, duke plotësuar të gjitha kriteret e nevojshme, duke treguar disa indikatorë, madje edhe një shkallë shumë të lartë vlerësimi, dhe procesi është i ezauruar edhe me sukses, kështu që në këtë aspekt asnjë maturant s'duhet të ketë dyshime. Mendoj që për të gjitha universitetet aktualisht, ky lloj procesi akreditimi, ky format që Ministria e Arsimit ka ndjekur, ky model që ka ndjekur, ka sjell më shumë cilësi, më shumë garanci për maturantët që do të zgjidhin një program studimi. Tani, sepse sigurisht që të vish student tek universiteti juaj, ashtu siç të shkosh edhe në shumë universitete të tjera, nuk do thotë që ju jeni private mund vute shumë kollaj. Besoj ka një filtr nëpërmjet të cilit kalon çdo maturant. Patjetër. Kur bën student. Që me... se nuk është se unë dua të vi tani të studioj për juridik dhe hajt se kemi vendin bosh dhe po të fusim. Dhe nga aspekti formal i procedurave, sistemi ka ndryshuar, domethënë, tashmë nuk aplikohet më siç aplikoheshe para 3 viteve në Moskaboj individualisht në universitetet jo publike. Po ka një sistem qendror, i cili i fut maturantët në një portal ku mund të bëjnë zgjedhjet e tyre, edhe universitetet publike dhe atyre jo publikeve, listat e maturantëve që kanë bërë për zgjedhje u shkojnë nga një sistem qendror dhe kjo është mendoj një model më i kontrolluar dhe më pozitiv për maturantët. Po sigurisht nga ana tjetër modelet e mira të universiteteve publike, treguesit e tyre do të bëjnë deri diku të thyen dhe një lloj perceptimi që ekziston në përgjithësi për universitetet jo publike. Sot nëse ne hasemi shpesh në maturant dhe qëndron dhe publiku ajo ideja që tek privati mund të merret më lehtë një program studimi, ne i përpjekur ta thyem këtë edhe me kosto të tipit që nëse do të ke zgjedhur një program studimi të betur do të vish të studiosh. Pra nuk ka rrugë tjetër, po se morë seriozisht të gjithë programin e studimit. Sigurisht që kjo do kërkoj kohë, po sigurisht do kërkoj kohë edhe në aspektin e provimit ose testimit të cilësisë nëpërmjet diplomave të atyre studentëve që punësojnë në treg. Pas një dekade, pas dy dekadash, ata operatorë të sistemit universitar jo publik, të cilët kanë qenë të suksesshme, do vërtetohen nga tregu. Tregu është mekanizmi më i mirë, mendoj që filtron të mirin dhe jo të mirin. Në fakt ka një cilësori dhe jo cilësori. Ka një damp të keqe që universitetet private kanë marrë nga 2000 që vetë thatë pak më parë lart, sikur shesin diploma, po do të marrësh diplomë, shko te universitet privat dhe ke. Në fakt keq, besoj që kjo është keq ekzistonte kjo. Ekziston, pra ti do të ekzistonte. Jo, nuk jam në gjendje të them nëpërmjet statistikave apo studimeve nëse ende ky perceptim në çpërqindje ndodhet tek publiku, kam përshtypjen që ndodhet ende te një pjesë e tyre. Por shikoni, kjo më thash pak më parë që tani nuk jemi në një realitet të tillë. Për fat të mirë, tani jemi në një realitet kur operatorët
apo universitetet publike, jo publike, po standardizohen si pas standardeve evropiane ndërkombëtare. Sepse kjo është rruga që do të ndiqë në përgjithësi që shoqëria shqiptare, jo vetëm pjesa e arsimit. Pra jemi në një situatë ku unë sigurisht nuk marrë përsi për të bëj ndoshta njohësin e të gjithë universiteteve që janë në Shqipëri, po flasë për Universitetin Petër. Asë nuk kemi qenë në ato situata dhe asë nuk jemi në ato situata, sepse sigurisht ne synojmë që të ofrojmë një model sa më cilësor, një model që t'i vlej studentëve, t'i vlej investimit të prindërve. Se duhet kemi parasysh që zgjedhja është e maturantit, po ndoshta investimi është i gjithë familjes, dhe kemi parasysh që shqiptarët janë arsim dashës në përgjithësi, duke sakrifikuar ndoshta nga aspektet tjera të jetës familjare për të edukuar sa më cilësisht një fëmijë në universitet dhe për t'i dhënë atij një të ardhmë sa më të sigurt. Dhe abuzimi në këtë drejtim është ndoshta është një krim. Kështu që respekti ndaj investimit të familjes, respekti ndaj investimit që bën vetë i riu apo e reja, është parim kryesor që duhet ndiqet nga të gjithë universitetet publike apo private qofshin. Pra që në këtë rast nuk do të thotë që kemi, nëse do shkojmë në universitet privat, ne mund ta blejmë diplomën, pra se po paguajmë paratë për çdo vit studimi dhe tani ti je detyruar një javë më vonë. Është një realitet shumë i lartë. Kjo besoj është mëse kollaj e vërtetueshme. Është një realitet shumë i largët tani, sepse të gjithë mekanizmat nuk e lejojnë këto, për më tepër mos flasim pastaj që vetë universiteti apo universitetet serioze në Shqipëri nuk i hyn një gjë të tillë, një marrëdhënie të tillë për një arsye shumë të thjeshtë. Thash pak më parë që tregu është mekanizmi kryesor që do të filtroj apo do të vlerësoj diplomat e secilit program dhe secilit universitet. Dhe kam përsyfe një sipërmarrës që kërkon të punësoj një të ri, të sapo diplomuar, intereson cilësia atë të riut. Iku më koha e miqve dhe koha e... Për mos qenë absolut, në këtë drejtim, por jemi në atë rrugë, të vlerësimit të meritës, pra të kur meritokracia vlen në tregun, sidomos në tregun e punës, dhe kështu që mendoj që kjo është një detyrim tashmë. Përveç se Departamenti i Shkencave të Komunikimit, ku sigurisht besoj të nxjerrin edhe gazetarë të mirë në të ardhmen, sepse ka nevojë tregu për pak më shumë gazetarë të mirë. Ka dhe drejt tjera, po patjetër. Informuar studentët dhe pastaj kur informuar një informim mbase më tej. Universiteti është ndërtuar në dy fakultete kryesore, Fakulteti i Shkencave Romane dhe Fakulteti i Shkencave të Edukimit dhe Filologjisë. Tek Shkencat Romane ne kemi programet e komunikimit, pra Departamenti i Komunikimit ku janë ndarë në dy profile komunikim, marrëdhënie publike plus marketing, dhe Departamentin e Drejtësisë ku ofrohen programi tashmë integruar 5 vjeçari në drejtësi. Ndërkohë që janë disa programe të tjera për sa i përket fushës së mësuesisë, pra programe bachelor në mësuesi për ciklin fillor dhe parashkollor, një program për psikologjik qëllimi, kemi disa programe të reja këtë vit që po hapim tek shkencat kompjuterike dhe teknologjia e informacionit. Pra gama e ofertës të programeve që ne ofrojmë si vit janë zgjeruar, këtë vit janë zgjeruar, është zgjeruar më tepër. Sigurisht që sot studentët mund të marrin informacion nga kanalet zyrtare, pra nga portali i Ministrisë së Arsimit ku janë të rënditura të gjitha universitetet dhe programet e studimit të cikleve të ndryshme bachelor dhe master, por sigurisht mund të vizitojnë dhe faqen e Universitetit Vedër pedr.edu.al dhe të gjitha kanalet e komunikimit sot një pjesë të rinjve informohen nëpërmjet rrjeteve sociale, Facebookut, Instagramit, Twitterit, ku gjithsesi jemi bashkë me aktivitetet tona. Unë ju falenderoj shumë për këtë bisedë dhe për gjithë informacionin që na sollët. Faleminderit edhe një herë juve për mundësinë. Mirëmiq, ishim me Elis Çelën, shefin e Departamentit të Shkencave të Komunikimit pranë Universitetit Bedër. Folëm sigurisht edhe për gazetarinë, aq shumë i duhen gazetarët në Mirëfill sot tregut shqiptar. Por sigurisht edhe për gjitha degët e tjera të cilat ofron Universiteti Bedër dhe ato se çfarë ofrohet sigurisht për studentët atje gjatë kohës që ju studionin. Por fokusi kryesor janë dhe bursat, si për nxënësit ekselent që shkojnë student apo edhe për bursat sociale që jepen për kategoritë e familjeve në nevojë. Unë besoj të ta kemi sërish mbasën në të ardhmen kur lidhja akademike të afrohet sërish. Kështu që ju qëndroni në koherencë edhe nëpërmjet faqes së Facebook-ut të Universitetit Bedër. Faleminderit që na ndoqët në këtë bisedë. Takohemi javën tjetër.